një vrasje që ka ndodhë në Malishev, në Bellanit saksisht edhe në Baj, ku dy persona janë vrarë me një vendim të policisë sekrete, edhe shtabi përgjithshëm e ka marrë përsipër, prokuroria u lekse ka thirrë zotin Fatmir Lima, si dyshim edhe për këtë rast. Qa është puna? Po së pari, në dy rafshë të kësha trajtu këta. Zdia ka luftu kush në Kosovë, këtu posë Sami Lushtakot, Suleman Selimit, Fatmir Limas, Ramush Haradinjet, s'ka luftu kush, mm-hmm. Qka shumë. Apo, kretë këqia këta i pas kanë bëna, kretë mirët vë shashimi, pas ka bëna, Suleman Piran fje më kësa, po në zdia i bje kush më në fje, nja. Edhe dyta me sa di unë, nuk do të lëshom shumë këte, por Fatmiri, për ashtë sa më ka thonë, është një qështje që është gjykume. Në Hagë, prokuroria e Hagës e ka pas këtë element në procesin e hetuesisë saj, dhe ka heqë dorë vetë prokurori i Hagës nga kjo qështje. Mirë, për personat mbesin të vdekur, ata dy. Natyrisht. Edhe në një vendim që shkruan me një padinitetshme në një copë letër, ata konsiderohen kolaboracionist, edhe policia sekrete i ka ekzekutuar ata. Shtopi përgjithshëm e ka marrë përsi për vrasjen, pra a besoni që kjo çështje duhet më zbardh, pa marrë parasysh që ka thënë tribunali i Hagës? Natyrisht, nuk po e kontestoj që kjo çështje duhet më zbardh. Çdo çështje, çdo vrasje, çdo veprim që mund të konsiderohet apo konsiderohet jashtëligjshëm, janë konform me rregullat e edhe ligjet e luftës, natyrisht që duhet zbardh, por kjo nuk do të thotë që në emër të zbardhës gjithsesi. Po. Të rasëve të ngarkohet njerëzit po, pra, bazë pa bazë. Pse dhe shtobi, ku janë antarët e shtobit përgjithshëm që e kanë marrë përsi për vrasjen? Pra, pse? Nuk di përbes, nuk di, unë nuk muj me konfirmu sot që ka qenë deklaratë e shtobit, nuk di. E këtër kjo tash... Po, ishte në media dhe komunikata e shtobit përgjithshëm në gazeta. Shpesh era e që shihet mund të mos jetë ashtu si shihet, nuk e di, të shumë kush e ka shumë. Të ka shumë, është që shtje e të esis, nuk të kësha pas dhe shihet të shumë më shumë këtë të...